Sonitën me Sonitën, ja, në terren. Ja kemi dalë që po pimi një cigare këtu me Sonitën, me Danoçën. Sonita si je zemra vllai? Ke qef diellin Sonita? Sonita si je në diell Sonita? Ja dhe Beni, ja dhe Beni mrapa, Beni ku infermieri, i QSUT-së, i psikiatrisë të gocave. Ja Sonita, si je zemra? Mirë zemra. Hajde po të çik vllai faqe. Shpirti vllai, zemra vllai. Dritë, o dritë, o yll. Ja dhe psikiatria, ja dhe toksikologjia. Ja dhe toksikologjia. Kjo është QSUT-ja. Takova Ilir, Ilir, Ilirin sot. Ilir Pajengën. Zëvendësdrejtorin e përgjithshëm. I dhash dy puro, dy puro Ilir Pajengës. Është çun danoç. Bona edhe foto, po foto s'ka për t'i nxjerr, se tha mos më nxjerr foto. Ilir Pajenga. Ah, Danoçi. Ah, Danoçi. Sonita, si je Danoçe? O Sonita, si je shpirti vllai? Si që po pi një cigare në diell, hera parë që pi një cigare në diell Sonita. Pi sa, pi sa. Gëzuar 5 maj vlla. Gëzuar ftesë në 5, ftesë në 5 me Bjeta Sulo. Si je shpirti mirë, si je sot? Danuca, gëzuar ditën e dëshmorëve. Po 5 maj. Kujtojini me lule. Me lule. Të rënë tanë. Ne edhe çomë si lule trëndafil roz. Trëndafil roz, me trëndafil roz. Në gjërat mirë gjë të bukura. Ta pse nuk sot trëndafil kuq. Trëndafil e kuq i ke ditën e enjte. Ditën e enjte do të sjell trëndafil kuq. Po, po.